Vijon operacioni policori koduar pakot i zhvillua nga policia kufitare portit Urdhursit në bashkëpunim me drejtorinë vendore të policisë Durrës, me departamentin e policisë kriminale dhe me autoritetet doganore të portit. Në vijim të operacionit pakot, si rezultat i hetimeve të theluara u identifikua dhe shpallë kërkim pritësi i lëndës narkotike shtetasi me inicialet FC. Gjatë operacionit pakot i zhvilluar 2 ditë më parë, u vu në pranga pronari i furgonit dhe drejtuesi i mjetit ku i gjend sasia e lëndës narkotike.